Deputet të Partisë Demokratike Italiane zhvillua një vizitë në gjatër të Lezhës për të parë nga afër dy kampet e migrantëve që sipas marrëveshjes së Rama Meloni duhet ishin hapur më 20 maj. Punimet nuk kanë ecur sipas parashikimeve dhe kampet nuk mund të jenë gati për para vjeshtës. Për këtë situatë deputetët opozitar kërkojnë përgjigje nga kryeministra Meloni. Ma vi rendete conto di quello che state facendo? A e kuptoni se çfarë po bëni? Po shkelni të drejtë njerëzit, po shpenzoni një shumë të madhe parash publike dhe mbi të gjitha nuk jeni në gjendje as të realizoni ato që keni thënë. Deputetët italian thanë se në zonën e gjatrit pan 70.000 metër katror bosh dhe vetëm disa buldozere kamion. Përpjekja e Melonit për një reklam elektorale me emigrantët për zgjedhjet europiane dështoi keq. Jemi përballë 70.000 metrave katror bosh. E vetmja gjë që lëviz është kostoja. Tani kemi shkuar nga 653 milion fillestare në mbi 800 milion. I kërkojmë kryeministres Meloni të heqë dorë nga ky projekt dhe të zhvendos burimet drejt fuqizimit të sistemit kombëtar shëndetësor. Më 6 nëntor kryeministri i Shqipërisë Edi Rama dhe homologja e tij italiane Giorgia Meloni nënshkruan një marrëveshje sipas së cilës Italia do dërgojë në Shqipëri emigrantët që zhbëtojnë në detin me zë, e cila po ashtu do të financojë ngritjen e qendrave për pritjen e tyre.